E kemi thënë që kjo është vera e arrestimeve jo pushimeve. Tenderat janë se bepi edhe këtë herë. Pas disa muajve hetimes, Pak ka hyrë në Ministrinë e Brendshme dhe ka arrestuar 8 zyrtar, mes tyre edhe drejtoren e blerjeve të përqendruara. Gjithçka lidhet me tenderin e uniformave të policisë, ku vjedhja shkoi aq në çmenduri, sa shqiptarët e paguan kapelen e policit për vetëm 350 euro. Mirpo, dyshimet për dekonspirim të operacionit janë të forta. Jo për gjë, por ministri Brendshëm me enuhati dhe me njerë para 8 ditësh, shkarkoi drejtoren e blerjeve të përqendruara, atë që Spak i vuri pranga, Edlira Naqëllari. Gjithashtu, në pranga përfunduan edhe antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Tenderi me vlerë mbi 10 milion euro u denoncua përmes kallëzimit penal në Spak nga deputetët Muslim Urrizi dhe Alit Valteri në vitin 2020. Spak ka urdhëruar edhe kontrollin e banesave të të arrestuarve. Mëngjesin e së shtunës, Spak ka prangosur drejtoren e Agjencisë së Blerjeve të Përqendruara në Ministrinë e Brendshme dhe 7 anëtarë të Komisionit të Tenderit me akuzën për falsifikim në çmimet e blerjes së uniformave të policisë, me pasojë 10.8 milion euro vjedhje. Absurdi është se me këtë operacion janë arrestuar vetëm zyrtarët që falsifikuan çmimet e uniformave, por nuk është prangosur biznesmeni Ismail Kadiu i firmës D dhe E SHPK, që zhvati këtë tender me letra kapitale shtatimore, doganore, specifikime teknike e sasi prodhimi false. Duhet prangosur mbasi me këto dokumente shqiptare disa dosje false të sjella nga Turqia nëpërmjet ortakut në këtë tender, Vedatja Kupoglu, Miki Ardiveliut, biznesmeni Ismail Kadiu është pjesë dirigjuese dhe përfitues. Madje pjesë e hetimit nga Spak duhet të jetë dhe Ardiveliu, si autoritet kontraktor i cili në datën 10 shtator 2020, megjithëse e dinte që ishin bërë falsifikime në kostot e uniformave, ka firmosur kontratën me grupin e firmave D dhe E SHPK, përfaqësuese e firmave turke Summercomf Lovers dhe Jakupoglu, Tekstil Vedat Jakupoglu. Atëherë pse mafiozit Ismail Kadiu nuk po i trokitet në resortin që ka në dhërmi, apo në një nga vilat në Tiranë, Durrës, Vlorë, po Gradec si pjesë e korruptim mashtrimit në këtë tender? Më 11 janar të këtij viti, Pamfleti paralajmëroi arrestimet e sotme duke i bërë të ditur Spakut se vjedhja me tenderin e uniformave të policisë ishte bërë aq dërçe sa këpucët speciale që shteti gjerman i dhuroi Reneas në muajin nëntor 2020 kishin çmim tregu 150 euro, ndërsa me tenderin e dyshes Veliu Kadiu këpucët e thjeshta policore për meshkuj u blen 225 euro, ndërsa këpucët e thjeshta për femra u blen 187 euro. Pas aksionit të Spakut në Ministrinë e Brendshme për tenderin e uniformave të policisë, nuk mund të mungonte reagimi i Partisë Demokratike. Kjo e fundit u mburr se ka qenë denoncuesja e abuzimeve të qeverisë me paratë publike. Dy vite më parë nga kjo foltore ne kemi denoncuar aferën korruptive që fshihej pas tenderit të Ministrisë së Brendshme për uniformat e policisë. Atë kohë Sandër Lesha i tha se ne po shpifnim dhe se nuk njihnim ligjin në fuqi. Madje ministri Ramës, që ka shpenzuar 350 euro nga taksat e shqiptarëve për një kapele, shkoi deri aty sa të padis Partinë Demokratike për shpifje, duke kërkuar përgënjeshtrim të deklaratës dhe shpërblim me shumën 1 milion lek nga PD, thot kjo e fundit. Por Partia Demokratike nuk është e kënaqur me kaq. Kërkon edhe kokat e Plaren Ndrecës, Sandër Leshaj dhe Edi Ramës. Tani deri te këta dy të parët në rregull jemi, por deri te i treti po kërkon pak si shumë. Jo për gjë, po do ishte pa barabart pastaj. Luli në plazh, Rama në burg. Aksioni i Spakut në Ministrinë e Brendshme që përfundoi me arrestimin e 8 zyrtarëve që e degdisën tenderin për uniformat në 350 euro një kapele polici, detyron ambasadoren amerikane të reagojë dhe të japë një mesazh të fortë. Ambasadoria Kim e quan abuzimin me tenderat, vjedhje të qytetarëve shqiptar, madje edhe atyre amerikan, pasi këta të fundit ndihmojnë Shqipërinë përmes taksave të tyre. Kim thotë se ky është krim, pasi taksat e të gjithëve shkojnë për të mbushur portofolët e zyrtarëve dhe miqve të tyre. Na vjen mirë të shohim veprimet e Spakut kundër korrupsionit. Abuzimi ose manipulimi i prokurimeve publike është njësoj si të vjedhësh të gjithë qytetarët, përfshirë qytetarët amerikan, taksat e të cilëve ju japin ndihmë për të majmur kuletat e vetes ose të miqve. Ky është një krim, thot Kim. Bazuar në një dosje voluminoze që ka mbërritur në redaksin ton, rezulton se Maksim Fejzulla, i njohur në Korç si Maksi i plerave, gjatë viteve të fundit ka marrë mbi 40 tendera me vlerë 10 miliard lek në mënyrë të korruptuar, në shumicën e rasteve me paracaktim në tavolinë, me oferta gati sa fondi limit dhe duke mos zbatuar kontratat. Por ajo që e bën Maksin një sfidë për Spak është fakti që sipas dosjes, Maksim Fejzullaj me anë të kompanisë së tij, Korsel SHPK, ka marrë shumicën e tenderave të pastrimit me letra false. Maksi nuk është ndëshkuar ende dhe vazhdon të vjedh djersën e shqiptarëve me kompaninë e tij mafioze, për një arsye të thjeshtë, sepse parat i ndan me zyrtarët e lartë që i japin tendera, ndonë se janë në djeni se letrat që paraqet janë false, dhe kjo është njëra anë e skandalit, pasi merr tenderin Maksi përfshihet në një krim edhe më të rëndë. Plerat e qyteteve i hedh nëpër fusha kodra lumenj dhe përrenj dhe u vendos zjarrin. Kështu fitimi në një tender shkon deri në 70%. Maksim Fejzulla ka paraqitur dosje me dokumente false dhe ka marrë tendera me vlerë 10 miliarda lek
ose qindra milion euro në bashki Tiran, Kor, Saran, Maliq, Kavaj, Lesh. Në të njëjtën form ka vepruar edhe në bashkinë e Lushnjës, e cila po hetohet nga SPAK ditët e fundit. Në këtë bashki Maxi ka marrë mbi 500 milion lek tendera korruptiv. Deri sot biznesmeni i plerave, pallateve dhe ujrave të zezas Adria Bazi është i vetmi në historinë e parlamentarizmit shqiptar që në 16 vite deputet nuk foli asnjëherë, as në seanca e as në dy komisionet ku ka qenë antar. Në librat e legjislaturave të kuvendit emri i Adria Bazit figuron vetëm në listën e deputetëve qysh prej vitit 2005, por nuk figuron në sketat e deputetëve diskutant apo qoftë dhe si replikues kur i është përmendur emri për vjedhje fondesh publike me falsifikim tenderash. As në zonën e tij në Dibër Adria Bazi nuk ka folur në asnjë takim, por ka qenë sponsorizuesi grumbullimit të militantëve dhe banketeve kur në zonë shkonte Edi Rama dhe ministrat për inaugurime dhe takime elektorale. Heshtjen Adria Bazit ja ka diktuar mangësia e plot arsimore dhe ignoranca ekselente, deri në atë nivel mjeran, sa pas daljes së ligjit për deklarimin e të dhënave personale, paraqiti patentën e kursit 3 mujor IRU Gjenev për shofer traileri si diplomë universitare ndërkombëtare me gradën shkencore doktor inxhinier mekanik. Pa çka se në 16 vite deputet, nuk foli asnjëherë të vetme, rezulton se Adria Bazi me atë cop kartoni të quajtur mandat deputeti, i dhën nga populli, i ka përlar popullit 410 milion lek paga, trajtime e dieta, që si pas logaris është 25 milion e 625.000 lek për çdo vit, por logarit e xhepit të Adriut kanë patur sukses dhe në sektorin e biznesit privat, me firmat Alco Impex Construction dhe Alco Impex General Construction, me të cilat vetëm në 8 vite pushtet rilindje ka përlarë 118 milion euro tendera pastrimi plerash, rekonstruksion rrugësh dhe ndërtime objektesh publike. Këto miliona euro tendera dhe paga legionari Adria Bazi i ka marrë vetëm për një shërbim. Ka shtypur butonin e kuq ose jeshil në monitorin mbi tavolinë për votim po ose jo sipas urdhrit të bablokut. Në parlamentin e shpërndarë më 7 korrik 2021, rezultoi se Edi Rama, Sali Berisha, Lulzimbasha, Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta kishin futur në lista edhe një kontingent lumi kriminal, klounësh dhe analfabet të nivelit të fundit. Tipik në ish parlamentin Mejhane, ishin deputetët e opozitës së re të cilët në muajin shkurt 2019 zëvendësuan profesorët e PD-s dhe LSI-s pas dorëzimit të mandateve. Përveç situatave groteske që kanë shkaktuar në seancat parlamentare përdorjes për votim të çdo lloj ligji të Ramës, shumë prej tyre do mbahen mend për ignorancën prej mungesës së arsimimit dhe zhvillimit të vonuar psikomendor. Kontingjenti i opozitës së re, por edhe grupi Adria Bazi, Lefter Koka, Tom Doshi, Ilir Ndraxhi, Raman Raja, Rakip Suli, tashmë kryetar bashkisë në Kamës, kanë manifestuar nivel poshtë shkollës 8 vjeçare të viteve 50. Mirë po, në CV-të tyre deklarohet arsim i lartë në Shqipëri dhe universitetet më të mira të botës, por me mecllëku apo fjalimet e atyre që kanë folur në parlament, tregojnë se nuk kanë pasur asnjë kontakt me auditorin universiteti, leksione, seminare, sezone provimesh, ndërsa diplomat i kanë marrë si karton digniteti para kolegëve në parti dhe parlament, që të mos quhen hu kur bëhen deputete ministra, por të krekosen si ata që kanë diploma reale. Në vijim do publikojmë dhe CV-të e deputetëve të parlamentit të ri që kanë zëvendësuar lollot dhe lumin e parlamentit të vjetër. Pse Edi Rama është themeli, arkitekti dhe koka e korrupsionit në Shqipëri? Sepse Ilir Beqa nuk do guxonte të jepte 1.2 miliard euro koncesione korruptive në shëndetësi pa lejen e Edi Ramës. Ogerta Manastirliu nuk i ka dhënë 1.7 mijë tendera mafioz Tom Doshit në kokën e saj, por me urdhrin e Edi Ramës. Erion Veliaj nuk e ndan dot buxhetin e bashkisë me çim fushën pa lejen e Edi Ramës, i cili e kërcënon me varje her pasere për gjëra nga më banalet. Pa lejen e Ramës, Erion Veliaj nuk do të kthente dot Tiranën në një lavatriçe të pastrimit të parave të pista, përmes ndërtimit të qendra pallateve nga bosot e prostitucionit dhe drogës me dosje në të gjithë Europën. Damian Gjiknuri dhe Bashkim Ulaj nuk do të vidhnin 32 milion euro me letra false pa lejen e Edi Ramës. Arben Ahmetaj nuk i ka bërë pa lejen e Ramës letrat për vjedhjen e 400 milion eurove me inceneratorët. Këto raste janë vetëm disa pika në oqeanin e korrupsionit të Edi Ramës, por janë të mjaftueshme për të kuptuar se Fatos Tushe që u arrestua nga SPAK është thjesht një antar i bandës hajdutëve të Edi Ramës. Rama po tenton ta bëj kurban dhe të fshihet pas Fatos Tushes, i cili u prangos nga SPAK. Rama ka nisur gjithashtu të fshihet pas kryebashkiakëve të tjerë. I mblodhi në një takim dhe u tha ku shkel të drejtat e qytetarëve i vetëm para drejtësisë. Të refuzojmë çdo lloj mbrojtje për çdo që bie prej tyre e të udhëheqim popullin drejt majës. Kryebashkiaku i Lushnjës do të shkarkohet nga detyra dhe do të përjashtohet nga Partia Socialiste. Mbledhja ishte një farsë fyese dhe e turpshme, pasi koka e korrupsionit nuk mund të kërkoj llogari apo të kërcënoj gjymtyrët për vjedhjet. Mbledhja ishte më shumë një shenjë paniku nga Edi Rama nga mundësia se ndonjëri nga kryebashkiakët mund të kthehet në i penduar dhe të rrëfehet për spakun. Nga që ka marrë pushimet dhe është gjithë ditën në plazhe duke konsumuar mes luksit fruta deti, bashës i ngeli goja për ditë peshku. Këtë ja thot kryeministrit se peshku qelbet nga koka, duke e sulmuar për faktin se pa arrestohen njerëzit e tij dhe jo vetë ai. Tani Luli si shumë po kërko ka në fakt të arrestohet Rama dhe Luli të shijoj pushimet. S'është e drejtë kjo, duke ripërsëritur akuzat.
Kryedemokrati akuzon kreun e qeverisë se është më I rrezikshëm se Ramët e emëruar prej tij në krye të bashkive. Basha thotë se qeveria e socialistëve është e korruptuar deri në palc dhe se kreu I qeverisë është më I korruptuari nga të gjithë. Meqense gjykata kushtetuese mori pushimet presidenti gjysmë I shkarkuar Ilir Meta, po ja hedh paq këto dy muaj, se pastaj e dia I se çfarë I ka rezervuar e ardhmja. Në këto kushte ka nisur të ngjitet mal më mal, jo për gjë, por stërvitet për atë që e pret, shpreha e famshme, ka marr malet. Sot presidenti ynë uroi mëngjesin dhe fundjavën nga malet që nuk ja tha emrin, dhe na përshëndeti të gjithëve me dorë. Sot të gjithë u tronditëm nga lajmi se kryedemokratit Lulzim Basha I kanë bllokuar llogarinë në Twitter, njësoj si Donald Trumpit. Rrjeti social Twitter ka kufizuar përkohësisht veprimtarinë e Bashës në llogarinë e tij private, duke paralajmëruar ndjekësit se ajo është një llogari e dyshimt. Akoma nuk dihet cila është arsyeja e kufizimit të llogarisë së kryedemokratit, por vetë Twitter rendit 6 arsye sepse mund të kufizojë llogarinë e një përdoruesi të saj. Postimi I përsëritur I përmbajtjes duplikat ose gati duplikat, lidhje ose cicërima. Abuzimi I temave në trend apo hashtags. Dërgimi I tweeteve ose përgjigjeve të automatizuara. Përdorimi I robotëve ose aplikacioneve për të postuar mesazhe të ngjashme bazuar në fjalët kyçe. Postimi mesazheve të ngjashme mbi shumë llogari, follow unfollow agresiv I njerëzve, me siguri nga që ngeli përdit me të njëjtën fjali, peshku qelbet nga koka, peshku qelbet nga koka, dhe Twitter e mbylli se u qelb muhabeti fare. Situata e zjarave po merr përmasa shqetësuese, sikur të mos mjaftonin vatrat që kanë shkrumbuar shumë zona, përfshirë edhe ato të mbrojtura si mali I Tomorrit Park Kombëtar. Sot në afërsi të Krujës janë shkrumbuar 3 hektar tokë mes tyre edhe parcela gruri, ndërsa flakët kanë përparuar me shpejtësi në afërsi të banesave. Megjithatë, shërbimi zjarfikës I erdhi në ndihmë situatës. Kancelaria gjermane Angela Merkel viziton shtëpinë e bardhë të njëjtën e ardhshme. Me ftesë të presidentit Biden, Merkel takohet me këtë të fundit për herë të parë në shtëpinë e bardhë, ku me siguri është edhe takimi I fundit për shkak se në zgjedhjet e ardhshme. Merkel ka thënë se do të largohet nga politika. Shtëpia e bardhë ka zbuluar edhe temat e bisedimeve mes Biden dhe Merkel, ku fokusi do të jetë tek sulmet kibernetike ruse që kanë goditur kompanitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në të gjithë botën, si dhe gazsjellësin Nord Stream 2, që do të furnizojë Gjermaninë me gaz natyror nga Rusia, të cilin Washingtoni e kundërshton. Shtëpia e bardhë thotë se kjo është një vizitë zyrtare pune, që synon nxitjen e partneritetit mes dy vendeve. Disa letra të pasbuluara më parë tregojnë se legjenda e arteve marciale Bruce Lee ka qenë përdorues sekret droge. Mendohet se ylli I The Enter the Dragon ka shkruar mbi 40 letra tek një koleg I tij për përdorimin e drograve para se të ndajë nga jeta në vitin 73. Përdorimi I marijuanës nga ana e Lee është dokumentuar më së miri së fundmi fal biografisë së Matthew Polly për legjendën e arteve marciale. Thuhet se Bruce Lee ka atymosur dhe ngrënë hashash sepse sipas tij ngrinte nivelin e vetdijes. Por sipas letrave të zbuluara së fundmi ai mund të ketë qenë I varur edhe ndaj drograve më të forta. Letrat e zbuluara drejtuar yllit të Hollywoodit Robert Baker thonë se ai e furnizoi Lin me një mori drogrash për një periudhë 5 vjeçare. Lëndët narkotike si kokaina, LSD dhe kanabisi janë listuar në letra deri në vdekjen e yllit në vitin 73. Dokumentet u zbuluan në një treg vjeturinash dhe që nga ajo kohë kanë dalë në ankan në SBA për rreth 160.000 pound. Kukulla e njohur Barbie së shpejti do të vinë në një film me njerëz real. Regjizorja e nominuar për çmimin Oscar, Greta Gerwig, ka firmosur zyrtarisht për të drejtuar filmin e shumë pritur Barbie dhe për të luajtur rolin e kukullës me flokë të verdhë. Është përzgjedhur aktoreja e famshme Margot Robbie. Regjizorja ka qenë në bordin e projektit Warner Bros që nga viti 2019, kur nënshkruan për skenarin e filmit me Noam Baumbach, që nga ajo kohë thashë themet kanë qarkulluar që regjizorja ishte zgjedhur të drejtojë projektin, por marrveshja nuk u bë zyrtarisht. Sidoqoftë, gjatë intervistës së saj për britaniken Vogue, Robbie vuri në dukje se vizioni krijues I regjizores do të shtrihej te skenarit dhe në karrikën e regjizorit. E pyetur në lidhje me filmin, regjizorja e nominuar për çmimet Oscar bëri të ditur se Barbie do të vijë me lidhje nostalgjike me të shkuarën.